E, ju e dini të ndryuar shikues që shumë shpesh prezantojmë atraksione të ndryshme që janë gjithandej botës, edhe në vendin tonë sigurisht ka të tilla. Një prej atyre vendeve që meriton vëmendje dhe meriton të prezantohet shumë shpesh edhe nëpër platforma të ndryshme edhe nëpër programet tona është absolutisht Parku i Arinjve për disa arsye. A ke qenë ndonjëherë? Po, disa herë. Po, disa herë edhe e para në çka shndruar ajo hapësinë lan tonësisht pas dore, edhe dita sepse absolutisht po, sepse ata Arinj pra, që është ndoshta më e rëndësishmja, kanë qenë të ngujuar dika nëpër kafaz absolutisht të papërshtatshëm për ta, edhe kanë qenë gjithçka jo humane, mënyra që janë trajtuar ata. Do të thonë janë arrin që janë shpëtuar. Janë shpëtuar. Arrin të shpëtuar. Kanë qenë disa kafaz me hapësira shumë të vogla që mezi ka zënë ata në një copë betoni, edhe në për lokale, restorane të ndryshme në për Kosovë edhe në Shqipëri. Janë kanë ardhur aty në një hapësirë që është tepër e madhe apo jo. Kjo hapësirë aty është ndërtuar në 16 hektar ku mund të bëni ecje, e shtigjit, shihni arrin përreth. E, përveç arrimin në këtë park, ka edhe një ryane që gjendet përkohësisht në këtë shtëpi për një kohë të shkurtër. Ja, një kohë të shkurtër, po derisa të krijojnë kushte për me dërgu në një vend të ngjashëm që mandej merret ato me ryane, me tigra, me. Po, sepse as për ryanin ai vend nuk është i përshtatshëm, kështu që. Mire, shojmë bashkë me ryanin. Pylli i Arinjve është ndër pikat më të frekuentuara në vend. Vizitorët mund të bëjnë një shëtitje në përpyllin e Ariut, të shojnë Arinj në mjedisin e tyre natyror, e që aktualisht janë 20, por dhe një luan, që përkohësisht ka gjetur shtëpin në këtë park. Taulant Hoxha nga Pylli i Arinjve thotë se para 10 vjetësh, këta Arinj ishin në robëri dhe shfaqeshin në përkafaze në restorante, derisa sot për ta kujdesen njerëz profesionist. Si vjetë e kemi 10 vjetuar, në të me thonë, e krejt punës, kur ka fillu gjithçka. Gjithçka ka fillu përshka, me thonë, të një fenomeni që nështëta ka pas një farë reziku me kalu edhe një dukurin komplet venin tonë, ku njerës kanë fillu me marrë ari dhe me i majt në shpe ose me i majt në bizneset e tyne për atrakcion për qefet vetat nështëta dhe personale. Është konë problem si situatë, se do me thonë në një teritor të vogël si Kosova, ti ke pas mbi 15 arinj që kanë qenë të mbyllun në për kafaze, në restorane, në për bizneset ndryshme. Ai trend nuk ka qenë, si me thonë, i duhuni, jo se jo, po dhe jo i mirë, si për imazh, po dhe si për qështë shoqëni kemi qasje ndaj në kafshve të egra. Një organizatë ndërkombëtare që është organizata AM e jona, projekti është në kuadër të For Paws International, se katër putrat nëse të themin Shqip, ka pa një problem të tillë dhe me njëherë, si më thonë, është gjujt në aksion me intervenu dhe me gjithë një zgjidhje. Dhe story në gjatë shkut për me shkurtu, ka arë të ideja që me u kriju një strejmore, ku gjitha këto kafshë marë në kafazën, në kushte, në kujdes, jo të duhun, me u sjellë në një hapsinë sama natyrore, ku njerës profesionist kujdesen për ta që jetën e mbetu në tyna ata me e kalu në kushte më të mira. Ky park numron hapsiren prej 16 hektarësh. Arinjt, edhe pse hynë tek kafshët e egra, Taulanti thotë se nuk janë të rrezikshëm përderisa nuk ngacmohen dhe se cili ka hapsiren e vetë. Këta profesionist që punojnë në këtë park realizojnë edhe shumë aktivitete, duke përfshirë edhe vizitat të nxënësve nga shkollat të ndryshme në mënyrë që të njihen nga afër jo vetëm për arinjt, por edhe natyrën e kësaj pjese në përgjithësi. Kjo përshtypja që arritjen ka është të rrezikshme, janë të rrezikshme nëse rrezikohet, nëse na nuk i lojmë rahat, nëse na shkojmë i ngucim në ambientin e tyne. Përndryshe, nëse si ngucim, nëse i lajmë në hapsinën e tyre, nëse shkojmë me ndërtu në përmajet maleve, nëse si shqetsojmë, thjesht jemi në paqet për dy palët. Kështu që punojmë shumë me fëmijë dhe me shumë aktivitete me thy, si me thonë, këtë farë mitin që arritjen kafshë rrezikshme që me u friksu për tyne. Që na munojme me kriju programe ndryshme që ata jo vishme ardhë në një vizitë kështu kalim, thi, po mundohemi që këtë dijen teorike që nxënësit e marrin shkollë për natyrën, për kafshët, të na me e pa në praktikë.
për kafsh, për natyrën përgjithësi, edhe për florën, për drojtë që janë këto e tjera. Arind kanë dhe vaktin e tyre të ushqimit, që çdo ditë është ndryshe dhe kanë orar të caktuar. Arit e mur ushqen kryesisht me fruta dhe perime. Dhe me thonë, edhe në jetën e tyne të egrë, ushqen me të njëjtat, me të njëjtit përbërës, me fruta të egra, ndryshme, me molla të egra, me insekte. Janë, si me thonë, kështë, nëse mos me nda fix me përqinit, po janë shumë pak mishë në grëndës. Dhe me thonë, e kanë thjesht, në momentin kur s'kanë ushqim tjetër, thjesht edhe në i duhet për mbijetes. Për ndryshet e na ushqen dy janë dit me fruta dhe perime, që kryesisht i marrim tregun ton, i blejmë prej fermerëve të ndryshëm, edhe njëherë ushqen me mish kryesisht në periudhën e vjeshtes, kur ta fillojnë me marrë, kështë, si me thonë, sasi më të madhe të ushqimit me akumulu energjinë për dinit, me kalu dinit. Për momente në këtë park nuk shihen të gjithë ajrinjt, sepse si pas taulantit është ende koha e gjumit dimror dhe me ngrojen e kohës sigurisht do levizën në hapsira për rreth. Për kunder që nuk është se kemi pas dimën shumë, si me thonë, dimën shumë të ftoht, ose me reshjet mlaja bore, po thjesht bëhet viti 10 që shumica prej tyne janë këto hapsina, ku e kanë qetësinë e nevojshme, ambientin e natyrshëm. Do thonë, këto kodrat janë që shtu t'jen konë, do thonë, nuk këtë që kemi ndërhyjt, diçka në to. Dhe ambienti është shumë i përshtatshëm që këta me pas, si me thonë, komplet kushtet e nevojshme që me kalu këtë dimrimin ose letargjin e dimrit që na në gjuhë popullore i thojmë, edhe gjumin dimror, ne e kalu në kushte sa më të mira. Si vjetë, jëmë pak ma dembel, na pojalojmë në është arsujen për shkak që veçështë bo viti i vjetë, shumica tash janë, si me thonë, janë naturalizu, janë soma, në sjellje sa më natyrore tyne, edhe shumicën prej tyne ende nuk i shohim, edhe kolegë që punojnë gjatë gjithë kohës, 24 orë, nuk është se i shohin përveç disa prej tyne që janë afër, edhe nuk është se këta shkojnë në periudha më të gjata në letargji. Andri është ariu më i ri në këtë park. Derisa e tërret në emër, ky ari vjen drejt nesh. E kemi Andrin këtu mrapa, kjo është maj vogli. E kemi marrë në vitin 2019, që do me thonë kjo në shkur të vitit 2023, i ka bo 4 vite. Fix, këti ja dim dit lindjen ma të afrët, mund shme se kur e kemi marrë ka qenë disa jafsh. Kjo ende nuk e ka, si me thonë, nuk e ka mësu një sjelljet natyrshme për shkak se ka ardhi vogël këtu, për shkak se në botën e egër, arit e mësojnë, dhe me thonë, gjdo sjeli, gjdo, dhe me thonë, aktivitet tyne prej nonës tyne. Ta shky nuk e kalu që të kohën e rritjes me nonën, me arion, matë rritën, që me imësu gjitha sjelit e natëshme. Po na bëshpërsojmë që në të ardhmen, e afert, ka me mësu edhe prej sjeles arive tjerë, me mësu si sjelit natëshme dhe kjo me fillu kur vjen koha e vjeshtës, fundit vjeshtës, dhe shumë i fillu me u përgatit për dimër. Për kujdesin e këtyre arinjeve në këtë park, janë të angazhuar 35 persona, që gjatë sezonit ka shifër më të madhe të punëtorëve, e të cilët punën e bëjnë më pasion. Si pas taulantit, parku e arinjve mbetet ndër pikat më atraktive për të vizituar. Në shifrat që i kemi, në vlerësimet që i marrim, prej platformave ndryshme, pylli arrive Prishtina llogaritet si një prej atraksione më të vizituar jo vetëm në rajonin e Prishtinës, po edhe në Kosovë. Për shkak të formatit veçantë që ka, që nuk ka dhe në rajon një të tillë. Mbrana vitit i kemi një mesatare kështut mbi 25.000 vizitor dhe moshat janë gjitha.
Dhe rajonet janë gjitha, ka dhe vizitorë jashtëm që vizitojnë Kosovën, sepse na shohin nëpër mediat ndryshme, edhe nëpër mediat huja, edhe marrin informacion, edhe sigurisht që është historia më interesante, është model më interesant, edhe vinë me vizitu. Parku, krahas asaj që shërben si shtëpi e rinjve, konsiderohet edhe qendër për trajnim dhe edukim me qëllim të vëdijësimit të publikut rreth mirëqenies me kafshët dhe problemeve me ambientin në Kosovë.